Kampionët e Europës të Chelsea vazhdojnë të tregojnë problemet mëdha në formën e tyre sportive, kur duan edhe 2 javë nga fillimi i Premier Ligës. Blu dhe Londrës, të cilët kanë shpenzuar miliona euro për të përforcuar gjatë mercatos së verës, janë turburuar në miqësorën e zhvilluar së fundmi me skuadrën e Championship Brighton, pasi u mundën me shifrat 1-3. Kundërshtarët modest madje nderuan triumfin e Chelsea në Champions League pak muaj më parë, duke u rreshtuar nga të dy ekranet për të përshëndetur lojtarët e skuadrës londineze, pak çaste para fillimit të takimit, i cili nisi mjaft mirë për ekipin e trajnerit Di Matteo. Blu dhe Londrës krijuan 3-4 raste për shënim, derisa do të gjenin golin avantazhit në minutën e 35, kur pas një aksioni shumë të bukur me protagonist Ramirez, është Lampard që kalon në avantazh skuadrën e tij. Por ajo që u mendua një fitore më shumë se e lehtë, u kthye në një makth për kampionët e Europës, të cilët 2 minuta më pas posuin golin e barazimit me anë të Vicente. Por para se në minutën e 44, Burnes të shënonte edhe golin e dytë për Brighton. Në 45 minutat e dyta, Chelsea nuk gjeti dot forcat barazonte shifrat, madje posuoi edhe golin e tretë nga Crofts në minutën e 86, çka bëri që pas ndeshjes trajneri Di Matteo të ishte shumë i irrituar me lojtarët e tij.